Në mjedisët e konsulatës përgjishme të Kosovës në Manhattan, konsulli i përgjithshëm i Republikës Kosovës, ambasador Berim Reka, dha një pritje në nderim të 25 vjetorit të shfinimit të Kosovës. Në hyrje mirëprisnim konsulli Fatmir Zaimi dhe pedagoga Imrane Reka. Deroj me pjesëmarrjen e saj, ambasadore doktore Suela Janina, profesuese përreshtme e Shqipërisë në Kombet e Bashkuara, profesues të shquar të diasporës si doktor Pashko Camaj, sekretari Vatës, Mark Gjonej, Hari Baraktari, Vebi Barani, Burun Selime, Lumi Hadri, Musa Dakaj, Haji Dauti dhe bashkëdhetar të tjerë morën pjesë në këtë ceremoni për 25 vjetorin në shkrinjimit të Kosovës. Me vogla ishte edhe një nxënëse 11-vjeçare Emma Watkins nga dhe Trinka Byltyçi dhe dy nxënëse të shkollave shqipe Alba Laj. Konsulli i përgjithshëm i Kosovës në New York, ambasadori Blerim Reka, pasi përshëndeti gjithë pjesëmarrësit i uroi ditën e shfrymimit të Kosovës, mis të tjerave tha: "Aleata tanë euroatlantik javën e kaluar festuan 80 vjetorin e poshtës nazizmit hitlerian e Kosova sot për kremton 25 vjetorin e shfrymimit nga fashizmi miloševićian."